edhe për mbi ve. E kam vatan, e kam atë dhe. Ej, po buqas me se ka ba. 28 nëntori kësaj radhe po na sjell një frym krejt ndryshe. Muaj nëntor, këtë ditë po cilësohet si muaj kuqeze për gjithë shqiptarët. S'është e rëndon edhe ndodh një herë njëtë, 100 vjetë shtetë. A ka ma mirë se me shenë shqiptarë. Duke e ditur që këngëtarët festat të shfrytëzojnë më së miri, atëherë ne vendosëm që të takoheshim me disa prej tyre, që të na tregonin vendet se ku dhe për kënd do të performonin në ditën më të rëndësishme epokale, që na ra të jemi pjesë e saj. Labino Tahiri ishte i emocionuar dhe fliste me një emocion të veçantë për këtë ditë. Është një ndjenjë shumë e veçantë për mua, parasysh sepse ky vit po tregon se dal nga dal po bëhet bashkimi trojë shqiptar. Të njëjtën mënyrë shprehje na dhuroi edhe Ramadan Krasniqi Dani. Është ndjenjë e veçantë, e sidomos tash për 100 vjetorin. Unë s'pa e zha shumë, po vetëm pëllu Zotin, dharë Zotin shala sa ma shpejt, bashkimi të trojve shqiptare, e mandej, e festojmë ta masë ku që shkemi qenë gjëzëhere. Të pa ndarë i shala, shumë shpejt po bëhemi bashkë. Aktivitetet për festën kanë filluar qysh herët, manifestime, koncerte, sfilata, e çdo gjë e llojit showbiz përfitojnë ndoshta pak këtë mundë. Kishte edhe këngëtarë që shfrytëzuan rastin e kësaj dite dhe ndoshta përfituan nga 100 vjetori, por kishte edhe të tillë që kësaj radhe pushuan. E di që pjesa e madhe e këngëtarëve i dihet këngëtarët që këndojnë xhanin e kësaj muzike, ata sigurisht kanë bë, e unë kësaj here e di që ndoshta kam dush patjetër më bë mirë, po s'kam bë. Zero, duket jam barës me zero. E ndërsa, dikush ka diçka për të thënë. Është Ljori që tregon se e ka bërë një këngë me motive shqiptare, por që nuk ka shfaqur flamoj. Unë e kam bërë një përpunim të këngës shqipërionë në ime. Në fakt, ajo ka qenë enkas për një spektakl që është mbajtur në diasporë në Gjenevë. Ndoshta dhe e keni parë. Është dashur patjetër të kemi një këngë që i kushtohet 100 vjetorit, por nuk e kam bërë me flamura. Për disa këngëtar, tani vetëm se kishte filluar turneu i muajit nëntor. Por ku do të jenë këta këngëtar duke performuar në ditën finale, 28 nëntor 2012? Me 25, dhe më thonë, 3 ditë marim, ma erët jem Londër në Angli. Kismet, më ndej me 26 jem në Bruxelles, me 28 jem në Gjilan të diskoteka Stockholm. Labi në Tahirin se lojnë rahat, edhe aj duhet jetë dikon. Thojnë që Labi i kënon shumë mirë patriotve, e ta shojmë cilve patriot do t'ju këndoj aj në ditën e tyre të kombit. Normalisht me qëtë kisha me qenë Vlorë, mirë po përshkak që më presin fansat cilët nuk kanë mësi me shku, atjerë dojnë me festu të njëtën fest, edhe në Kosovë do t'jenë Prishtinë në Golden. Miri e Broha e Lori të njëtën gjë po bëjnë, edhe këto të angazhuara, jasha diaspor jasha. Sigurisht do të këndojmë në Prishtinë, në krye qytet, do të festojmë për 28 nëntorin me datën 28 nëntor në On Club, nëse më lejohet me thënë. Edhe sigurisht do ta shijojmë edhe ne atmosferën e bukur të festës, domethënë nuk do të këndojmë vetëm pse duhet me shku me këndu. Unë do jem në Australi, plus është një emocion tjetër sepse është era e parë, është larg, por përsëri më mungon ajo që do jem në Tiranë. Po ju tregojmë edhe disa vende tjera, për disa këngëtarë tjerë, ndoshta që janë pak më të ri, por prap se prap edhe ata i kanë fansat të cilët i presin me padurim. Rap labeli i njohur Pent, përkatësisht MC Kresha dhe Lër Kallëson, për ditën e 28 nëntorit janë musafir të MM Tiranës, në koncertin që do të performoj edhe Rita Ora, po në të njëjtin koncert do të këndoj edhe këngëtarja Adelina Tahiri. Diga tjeder për qafoje ti, DJ Blonte Real 1 ditën e madhe do t'a presi në vendin ku Ismail Beo e ngriti flamurin 2 krenar.
Gjatë ditës ata do të performojnë në sheshin e Vlorës e më pas në mbrëmje ata do të jenë përsëri në një nga klubet e vendit. Edhe Zamfina ka zgjedhur vendin që të këndoj performancat e saj. Jo si zakonisht, ajo zgjedhet të jetë në Tetov për festën e flamurit. Këngëtarja atraktive Genta që ishte edhe pjesë në një koncert në Prishtinë disa ditë para festës së madhe, ditën e 28 nëntorit, do të këndoj para publikut shqiptar në Belgjikë. Krejt në fund, ja disa urime nga këngëtarët tonë. Veç të dhura një dashuri, ngjyra, kuqezi. Ton nga mirja. Mi uroj gjithë shqiptarëve ku do që ndodhe në gjithë botën, në tjenë sa më të bashkuar, pra më të bashkuar se kur, urime nga zemra. Ja uroj nga kejtë shqiptarëve anë në bon, 100 vjetorin e pavarësis. Albania forever. Shqiptarëve ku do që ndodhen, ku do që prezentojnë e reprezentojnë kuqezi, urime 100 vjetë shtetë, urime 100 vjetorin e pavarësis. Uroj të gjithë shqiptarëve 100 vjetorin e pavarësisë. 100 e bosh 1000. Urime pavarësia oj Shqipni nga Beka. Këtë shqiptarëve ku do që jënë botë, jo uroj 100 vjetorin e pavarësisë Shqipnisë të madhe. 100 vjetë shtetë, 100 vjetë pambarën. Lajna Keos, unë jëmë vekë papë, kjo lumi bi, urime 100 vjetorin e pavarësisë, këtë shqiptarëve ku janë. Gjithë shqiptarëve ku do që janë, urime 100 vjetorin e pavarësisë të Shqipërisë. Shqiptar ku dhe që jeni, urime 100 vjetorin e pavarësisë. Edhe prej meje urime, 100 vjetë shtetë, se nuk rënojmë ta përjetojmë prapë.